fillimisht një pyetje në makro, si u duket situata politike, duke përqendruar fillimisht tek opozita, por duke nisur me negociatat që u bën për të kthyer normalitetin jetës parlamentare. Nga pikpamja e qytetarit thjesht, mendoj që është gjë mirë, besoj se shumica dërmuese e qytetarëve thonë që hey, është gjë normale që në parlament njerëzit shkojnë, diskutojnë, debatojnë, kritikojnë opozita, qeverinë, qeveria të kundërpërgjigjet, si që ndodhë ku do një parlament. Por, ishte por, evanuar, mund të kishte mjete por, të tjera për ta zgjidhur më përpara? Faktikisht, qeveria e vuri opozitën një cep të ringut boksierit, si atë të boksierin që e mbyt me grushta. E la pas gjithje tjetër, dhe, po njo? Edhe la pas gjithje tjetër, sepse faktikisht, gjitho kërkes që bënte opozita, qeveria nuk e pranonte, ose e shtynte, e vononte, dhe duke parë që ajo protesta, mosbindja masive civile që pretendon të opozita, nuk po jepte në një efekt, situash qeveria, thjesht rinte e shikonte atë opozitën, atë cepin e ngulur atje, dhe eventualisht, besoj se duhet këtë pasu një ndërhyrje nga diplomatët ndërkombëtar, dhe opozita mori aq sa mund merte duke qenë në atë pozicion. Ajo që kërkonte nuk është se ishte e padrejtë, zotë Zaloshnja. Komisionet e timore shumë të tilla që u seleksionuan në dy le të themi kështu. Po të fillojmë të themi kjo është ky komision është i drejtë, ky pa drejtë, do hynë në po 500 argumente se për shkak opozitë, më fal, qeveria nuk i thoshte opozitës që dëgjoj. Këto 8 komisione ne nuk ti pranojmë sepse s'kemi qefti pranojmë. Po, kuptohet, gjendë të kleçka juridike, politike, etjere, etjere, dhe kuptohet qartë që duke parë pafuqinë e opozitës, sepse opozita dy mundësi ka kur është, o do flasin parlamente, kur parlamente shef që nuk i realizohen kërkesat e kësaj, pasaj do dalin protest, po kur denë protest, thjesht bëni protest dy orëshe, një fest e bukur, flasin disa njerëz, kthehen në shtëpi për qeverinë. Pra, qeveria nuk është se... Kjo duke se ishte kështu edhe për Zotin Basha, e pata në studio, diskutova me të për lidhur edhe me protestat, dhe u shpreh se nuk kanë çuar në ndonjë rezultat protestat, sepse edhe pse është artikuluar është dita e fundit e Edi Ramës, ka gdhire nesërmja, dhe Rama vion në mandatin. Basha e ti opozita në halet e vetë. Basha ka provuar në kurizë në ti, këtë që. A i shkoj edhe një hapë më tutje, se sa shkon kjo opozita e sotme. A i jo vetëm më bojkotoj parlamentin, mbushi sheshin plot para kryeministrisë, disa erë, jo një erë, madje u hodhën dhe flakadane, etjere, etjere. A i pasaj shkoj dhe në hapin përfundimtar më ekstrem që bojkotoj zgjedhjet. Djegjen e mandateve. Dogji mandatet, bojkotoj zgjedhjet, qa fitoj? Asgjë. Faktikisht, parlamenti vazhdoj pun, gjitha bashkit vazhdojnë pun me... Pa. Me gjitha të, është një situatë që ka ko që gjenë opozitën në problemet e saj, në ndasit e saj, edhe pse bëhen hapa për para apo pas, kemi dhe një qeveri që performon në mandatin e tret, por që gjithsesi në kërkim të shifrave për antarësime të reja, kërkim për ngulm. Kjo çfarë do të thotë? Ka një frikë, ka një ndroje nga 2025-a, apo thjesht si që argumentojnë ata për të zgjeruar edhe më tepër? Kjo fjala zgjeruar më tepër, kuptohet që bëm për propagandë. Unë që merë me numrat e di se kur rreth, ku fle lepuri. Ku fle lepuri? Që kur Edi Rama u vun kryet të PS-s, PS-ja dhe këto aleatet e vogla rreth, PSD, PDS, PSV në fenjit, kanë qënë një tur me madhe partijës vogla, Partia Socialiste me gjithë këto aleatet e vetë, pavarësisht se në atë kohë, 2009 ishte në opozitë, arriti pothuajse të kishte 800.000 shqiptarë të votonin për këtë koalicion. Edhe në 2013, kur prapë ishte në opozitë,
përpëson dhe për këto satelitet dhe të vogla, prap votuan bile madje më shumë se 800.000. Edhe në zgjedhjet e fundit 21-shit, madje edhe për zgjedhjet lokale, kanë votuar 800.000 për kryebashkiakët e për zgjedhjet nga Rama me dorën e vet. Pra, për të ruajtur këto 800.000 dhe situash nuk është thjesht se ndoshta e ka dhe fiksim Rama, po nuk është thjesht vetëm fiksim. Po duke e diu se me 800.000 e ka pothu, jo e ka, e ka praktikisht të fituar zgjedhjet. Pra, në çfarë është asnjë frikë jo tek dhe, puna është për Rama që ta mbash këto 800.000 se e kishe 800 në 2009, në 2013, në 2021, edhe tani, madje edhe në zgjedhje lokale, 800.000, për ta mbajtur këto 800.000 vitin tjetër, duke parë se ç'po ndodh, duhet punë më aktive në teren. Dhe 100.000 antarët që ka deklaruar Rama që do jenë antarë aktiv, thjesht do zvendësojnë, se mund të kenë, mund të jenë disa antarët vjetër që janë aktiv. Dhe ta mbaroj këtë se thelbi është formula 7+1. Për çdo antar aktiv, duhet ju të siguroj që 7 njerëz të ti, familjar, miq, shok, komshi, ditën e zgjedhjeve shkojnë të votojnë për pasi. Edhe një pyetje të fundit, sepse jemi drejt fundit dhe duhet të kaloj me programacionin News 24. Me që jenë, se jemi të kryeministri, i lakuar fort është emri vllajit të kryeministrit, disa denoncime që vinë nga Gazmend Bardhi, nëse i keni ndjekur zoti Zaloshnja. Në çfarë pozita e shihni këtë situatë dhe vetë kryeministrin asaj? Nuk e di nëse ka ndonjë faktori se për këtë çështje mos gaboj. Konferencën për shtyp që kam parasysh të zotit Bardhi. Edhe flas, dalje në media. Të njëjta temë është hapur para ca kohësh, madje është bërë dhe një gjyq për shpifje që e ka fituar Rama ndaj Bashës, mos gaboj. Edhe nuk e di nëse ka ndonjë element të ri dhe juridik flas, se shumë në media mund dalin, dalin e mund dalin, do vazhdojnë dalin gjithmonë, bëhen akuza. Ato që ka paraqitur, zotit Bardhi. Në qoftë në SPAK, ai ka paraqitur në diçka konkrete, që SPAK-u e mendon se është një element i ri juridik, sepse për ndryshe do ishte bërë kjo çështje me kohë, do ishte hetuar nga SPAK-u me kohë. Shikni problem këtu? Në qoftë ka element të rinj, jo ata që nga janë diskutuar. Nga ata janë dhe janë shfaqur deri tani të bërë publike, nuk shikni. Tani unë jam jurist, se duhet shpreh pak. Jo, duhet shpreh pak. Me fjalë, se në fund fundit ata janë. Edhe s'kemi, nuk kemi prokurorit tjetër më të aft se ata deri më sot, pak në këto 30 vjet. Faleminderit shumë zoti Zaloshnja. Ishte kënaqësi.